Tani në stilin e verës, konsumimi i ushqimeve është paksa i vështirë dhe gjithashtu dhe dëshira për të konsumuar zvogëlohet dhe energjia nuk është në optimalen e saj. Kështu, neve duhet të kushtojmë rëndësi shumë të madhe dietës tonë. Dhe prandaj super ushqimet janë zgjedhja më e mirë për të na suportuar me vlera shumë të larta ushqyese në pak gram prej tyre. Dhe këtë, maka e bardhë dhe maka e kuqe realizon më së miri. Maka është një bimë e cila rritet në lartësi në malet e Andeve të Perus në nivel 4000 metra mbi nivelin e detit, që e bën atë një nga bimët më të larta në botë. Ajo njihet shumë për rritjen e energjisë dhe vitalitetit dhe shumë individ sportist dhe njerëz aktiv e përdorin atë për të rritur qëndrueshmërinë e tyre dhe gjithashtu rezistencën gjatë aktiviteteve të ndryshme fizike që ata bëjnë. Ajo është ekselente për të përmirësuar funksionin kognitiv dhe gjithashtu për të rritur përqendrimin, që do të thotë ndihmon shumë në përmirësimin e kujtesës dhe gjithashtu lufton lodhjen mendore, duke u bërë juve më produktiv gjatë gjithë ditës. Maka gjithashtu njihet edhe si një adaptogen që do të thotë se ndihmon trupin të luftojë stresin dhe gjithashtu të rivendosë ekuilibrin hormonal, duke përmirësuar shëndetin riprodhues dhe gjithashtu funksionin seksual tek burrat edhe gratë. Ajo është dhe inshërues natyral për sa i përket simptomave të menopauzës dhe menstruacioneve të gratë. Maka vjen në dy formate: maka e kuqe dhe maka e bardhë, ku diferenca është përmbajtja e antioksidanteve që ato kanë, ku përveç antioksidanteve janë shumë të pasura me vitamina C dhe vitaminat e grupit B, ku të gjitha këto së bashku ndihmojnë të luftojnë stresin oksidativ, duke na ndihmuar të kemi një pamje sa më rinore dhe gjithashtu të kemi një shëndet sa më të mirë. Ashtu si maka e kuqe edhe maka e bardhë, të dyja janë shumë të pasura me kalcium dhe minerale të ndryshme, të cilat këto janë miku jonë më i mirë për shëndetin e kockave dhe gjithashtu luftojnë osteoporozën. Maka e kuqe dhe maka e bardhë, përveç vitaminave, mineraleve dhe antioksidanteve që ato kanë, janë miku më i mirë edhe për shëndetin e zemrës, nga ku ulin kolesterolin e keq ose të quajtur ndryshe LDL dhe rrisin ato të mirë të quajtur HDL. Në këtë mënyrë parandalojnë rrezikun e sëmundjeve të zemrës, duke na bërë kështu më të shëndetshëm, më energjik, më të përqendruar dhe më të motivuar. Tani më ka ngelur vetëm që t'ju ftoj ta provoni këtë super ushqim dhe të përfitoni nga të gjitha super benefitet që kjo ofron. Nga unë Alken Çuko, mirupafshim dhe së bashku shihemi në video të tjera interesante.